ndihmë për të gjithë ju kërkoni sigurinë, qetësinë brenda jush. Merë printel, të liroj, merë printel, të lejoj, çdo gjë që të pengon, sot ka lirosh. Merë printel, që e në bajtë në 4, të liroj. Merë printel, të liro. Liro pa sigurinë. Lero kontrolin që i bën një vetës si femër dhe i tani dhe izolonje gjininë në tende femrore nga Afrika dhe ishe lidhur më tepër në gjininë maskullore. Ishe të drejtë që deri tani nuk lejonje vetën të lironje pa sigurinë dhe të kontrollonje çdo gjë, se çdo gjë kalonte në duart të tua. Por sot ti mund të besosh dhe lejoje të dalgët e detit, tokën, rerën, diellin që shkëlqen, të marrë nga ty pa sigurinë, kontrolin, dhe beso dhe liroje vetën, të liroje gjininë femrore, butësinë e shpirtit, që është thjesht brenda teje. Ti mund t'jesh femër dhe pa kontroll, dhe ta lejosh vetën tënde në dorën e Zotit, ku do të beson, në dorën e tokës, sepse ti asgjë nuk të bësh, ta do të kontrollosh. Ndaj sot, në çfarë do vendi që të jesh, çfarë do që të ndodh, vere dorën e majt në zemër, dhe dorën tjetër në parë, dhe thuaj vetës tënde, ju e femër, të liroj. Nuk është më nevoja të burgos vetën time, gjininë femrore që të mbijetoj, që sot ka marrë në femër, dhe dua të jetoj si femër, dhe femra është që të marrë dashuri, kërkoj ndihmë, jo vetë gjitha vetë. Lejoje vetën të jetosh, ose jo të mbijetosh. Ndjeje, si ku tani, nga këmbë tënde, nga tua një energji e blokuar, një vetën tënde, të ecësh e lirë, me besim të Zotit, e toka. Si fejmë të shpi. Merë printel, të lirohë, dhe thuaj vetës, unë merita të fajemin tëmë, që sot lejoj vetën t'jenë femër, për atë që ka marrë, dhe çdo gjë e le te Zoti. Printel dhe lirohë, dhe në kohën tënde, në shkati, hapi sytë, dhe përqafoje vetën, përqafoje, në faj mirë se erdhe, përsëri,
e rilindur si thejme sot.